Hashim Thaçi Fatmi Sidiuma. Po. Fatmiri, Gjafer Gjaferi, Hashim Thaçi është mbrapa Fatmirit. Tu e majtë që të pankartën, apo? Pankartën nështë. Po du me shku të disa fotografi interesante që i kishe të protestave kunder kishës, kunder ndërtimit të kishës, në kampusin e universitetit. Jënë boj, një 4-5 herë, diqin demonstrata rrëth, për me mbrojt universitetin. Kush jënë rënd parë që tu? E, është, Hashim Thaçi Fatmi Sidiuma. Po. Fatmiri, Gjafer Gjaferi, Hashim Thaçi është mbrapa Fatmirit. Tu e majtë që të pankartën, apo? Pankartën nështë. Okej. Okay. E këtu kisha... Edhe është, është Refa Dejma, janë këta profesor të universitetit, po këtu janë fotografi bashkë për protestat e lirimit të... Mësmi prejk... Hapsirat e universitetit. A e ke taku, a e ke dit atëherë kush është Hashim Thaçi kur e ke fotografu? A është si... Qëtu, ja. Qëtu, jo. Jo, qëtu, ja. E kur e ke kuptu që e kim fotografi? Hashimin që është në fotografi e kum kuptu shumë vënë. Hmm. Shumë vënë. Në natë e sotën jemi këtu. Në cilën, cilën vetë? Vetë, prapërse... mos... Mos me ngushtu. Jo, a dipse, jam mongu që një vjetë e tepër shumë po arrej, se... Pas... Vile, shumë po mon men, mos, ja. Mos tani, se na, na tri, ma tri që jemi, moj men, ma pak ja, se ti... Ja, pas bisedu para një vjetë e gjysë, e kishe po, po tash po më hupin se i kundit... Atë kujtohet? Cilin, se cilin profesor që është atë. Në qëtë moment, a, ka qenë kisha e maru me qushësër? Jo, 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 jo. Kjo është para se më maru. Para se më maru. Kisha ka 96, nështë kisha po në duke.